Zoti Berisha, përshëndetje. Dje policia ka sulmuar edhe aktivistët e Adriatic Llapajt. A mendoni se po përshkallëzohet dhuna ndaj zërave kundër? Denoj me forcën më të madhe dhunimin e aktivistëve protestuesve paqësor para kryeministrisë të Zotit Llapaj dhe heqjen e çadrës së tyre. Ky është një akt antiligjor, i turpshëm, i një frigacaku që ka tolerancë zero ndaj kundërshtarëve. Si kundër denoj aktin kriminal dhe banditesk të Taulan Ballës në parlamentin shqiptar me porositë e Edi Ramës. Një hakmarrje të verbër primitive ndaj Albana Vokshit, e cila ka qenë zë i fuqishëm në mbar komunitetin ndërkombëtar ndaj narkoregjimit, Edi Rama urdhroi taun e tij për të përdorur një gjuhë prej stër ordineri. Një gjuhë me cilin ai meriton ndëshkimin më të madh. Dënoi gjithashtu përjashtimin pa asnjë motiv 20 ditë të deputetit Agron Shehaj nga parlamenti si një verbëri e Edi Ramës, se të gjitha kryen me urdhër të Edi Ramës, dhe si një përpjekje për të shuar çdo zë opozitar. Agron Molla, doktor, ju përshëndes. Kam një pyetje. Janë disa demokratë që tani kanë filluar punë në administratën Rama 4. A kanë të drejtë vote në përzgjedhjen e votës në primare? Faleminderit, ju përshëndes. Këte duhet ta vlerësojnë degët e Partisë Demokratike. Asnjë drejt vote as në primare, as në sekondare, në asnjëherë nuk kanë ata që kanë bashkëpunuar kundër Partisë Demokratike me qeverinë. Natyrisht, ata të cilët, pavarësisht nga detyra ku janë, kanë qenë mbështetje e Partisë Demokratike, nuk mund të mohojmë drejtën e votës Agron. Gjorgja Niço, doktor, përshëndetje. Belinda Balluku u duk shumë e qetë pas dorëzimit të detyrës. Mendoni se ka rënë dakord me Ramën që të mos ja dorëzojë imunitetin? Dje ajo tregoi dhe një herë Gjorgja se Rama është një sklav i saj. Nuk kishte shfaqje më të turpshme se takimi i saj me ata mëkatar, që dëshmuan se janë bashkautor në vjedhjet e Lubis. Vetëm njerëz që kanë vjedhë bashkë me të mund të drutrokisin Lubin si heroinën e tyre. Pra, në një farë mënyrë ajo i ekspozoi ata punojës në shkallë ekstreme si bashkëfajtor, si bashkëhajdut. Unë këtë interpretim do t'i jap takimit saj të djeshëm.